tani ju këshillojmë, do të thëjë orarin. Po, atë tani dhe ke pasur. Ora 6 deri në 10 dhe në orën 4 deri në 6 mbasdite lejohet të të bëni. Po, po, do të mirë që ai ju të të bëj të bëni. Gjatë veçanërisht për moshën tuaj, e cila është më e rrezikuar në rast virusi. Lëvizjet janë nga ora 6 deri në 10 dhe nga ora 4 deri në 6 mbasdite. Ju lutem, vazhdoni në banesë të respektoni orarin. Faça os direitos, nunca lhe dou de para que se lave e não e já só não te dizes. Ora, as dias até me xereca. Todas as coisas, melhor. Dia de mercado, ti não dou televisão da espia. Que foi a minha urda. Já se metia de outro viso. Dia de mercado, não dou televisão. Todas as coisas, bem mais de obra. Na hora de para a dia, de 4 mais dia, não deu televisão. Është ndaluar kufizimi i lëvizjes nga ora 10 deri në orën 16:00. Do penalizohesh. Dini që mbas orës 10 nuk duhet të dilni nga banesa.